Teria de não de voltar para Ky votimi 11 prilitik u vendit që refuzoi kërkesën e opozitës për të dërguar në gjykatën kushtetuese shqyrtimin e papajtueshmërisë së mandatit të Olta Gjaçkës është antikushtetues. Kjo është gjetja që ka bërë vetë gjykata kushtetuese, që përmes kryetares së saj Holta Azaçaj tha këtë të mërkur se kuvendi nuk ka zbatuar vendimin e janarit të vitit të kaluar të gjykatës për të dorëzuar në këtë gjykatë çështjen e mandatit të deputetes për Olta Gjaçkën. Gjykata vlerësoi se përmes vendimit numër 41 fraksion 2024 datimet i 4 të 2024, Kuvendi i Shqipërisë ka vënë në diskutim fuqinë detyruese të vendimit të saj, duke mos zbatuar emrin 132.1 të kushtetutës, i cili parashikon se vendimet e gjykatës kushtetuese janë përfundimtare dhe të detyrueshme për zbatim. Gjykata theksoi se vendimet e saj kanë efektet dhe forcën e ligjit. Asnjë organ nuk ka të drejtë i vërë ato në diskutim. Gjykata i kujton kuvendit se vendimet e saj kanë fuqinë e ligjit dhe nuk mund të sfidohen nga asnjë institucion tjetër. Kuvendi, deputetët e tij, duhet të votojnë në përputhje me urdhrimin e gjykatës, pasi ky votim nuk është një procedurë e zakonshme parlamentare. Dhe si e tillë, nuk ka të bëjë me parimin e mandatit jo detyrues të deputetit, por është në kuadër të ekzekutimit të vendimit të gjykatës. Gjithashtu, kuvendit i kërkohet që të dorëzojë pavonesa në këtë gjykat kërkesën për shqyrtimin e papajtueshmërisë së mandatit të Olta Gjaçkës. Deputetja socialiste akuzohet se ka shkelur ligjin për konfliktet e interesit në rastin e votimit nga qeveria të marrjes së statusit të investitorit strategjik në Himar të bashortit të saj Artan Gaçi.